Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vuani nga barku i fryrë, përdorni këtë recet me majdanos dhe dona falenderoni. Ndjeni fryrje të barkut, këto pije të mrekulueshme do t'ju ndihmojnë të shpëtoni një herë mirë nga kjo problem bezdisës. Majdanos, fara kopri dhe limon. Për bërstit e majdanozit ndihmojnë në shduken e disa baktereve të këqia dhe ndihmojnë mëlqin të sekretoj lëngët e saj që ndihmojnë në procesin e tretjës të indyrnave. Koprave pronë si antipazmodik duke lehtësuar dimbjet e barkut, ndërsa kërcentinat e limoni ka veti antiinflamatore. Përbërsi që do t'ju duhen janë, limon, fara të koprit dhe mjalt i pa përpunuar. Tonik me kastravec dhe nene gjik Shumë problemet të tretjes munden të shkaktohen nga inflamacioni. Në këtë piesë trupit i shkaktohet shumë zekhtësi. Kastraveci dhe nene gjiku janë dy produkte shumë freskuese. Studimet kanë treguar gjithashtu se nene gjiku, mundet që të lehtësoj dhimbjet e sindromës të zorës të irituar, të shkaktuar nga inflamacioni në traktin gastrointestinal. Studimet kanë të reguar një kostisht se në në mundet që të lehtësoj dhimbjet e sindromës të zorës të irituar të shkaktuar nga inflamacioni në traktin tretës dhe traktin gastrointestinal Përbërsi që do t'ju duhen janë në energjik, kastravec dhe krip deti. Tonik me gjengefil dhe lule hibikus. Gjengefili ka vlera përbërsi të quaj t'u ratë gjingerol që kanë veti anti-inflammatore. Një tjetër përbërës i gjengefilit ndihmon në procesin e tretjes të ushqimit, Nëse ushqimet nuk tretën mirë, atëherë ato fillojnë të fermentohen në zorë duke shkaktuar kështu, gazdra dhe fryërje barku. Lulja hibikustit nga ana tjetër përmban polifenol të cilët dikmojnë në lehtësimin e sistemi tretës. Gratë shtadzëna nuk duhet që ta konsumojnë këtë bimë. Përbërsi që do t'ju duhen janë hibikusti i thatë, Gjengefili freskët dhe mjalt i pa përpunuar. Këto janë ushimet më të mira për të shmangur fryërin e barkut. Ditët kër ndiheni të fryër dhe sidomos në zonën e barkut, me siguri i kujtoni si shumë të si Kjo është një gjëndje që trupi e zhvillon her pasere dhe që mund t'ju pengoj në aktivitetet tuaja të përdiqme. Roba do t'i ndjeni më të ngushta dhe të ecurit mund të kthehet në një sfit të vërtet. Ndo njëherë kjo mund të jetë si diçka e pa e vitueshme. Prandaj në ju sugjerojmë që të provoni disa metoda naturale dhe të thjeshta të cilat largojnë fryërjen. Disa nga mënyrat më të mira për të shmangur barku në fryër janë. Ushqimet një nga mënyrat më të mira dhe naturale për të larguar këtë problem. Një herë mirë është kryesisht kujdesin da jushqimit. Ka disa ushqimet të cilat e ndihmojnë trupin tuaj të kryesit duhet procesin e ti duke parendaluar kështu fryërien. Zakonisht kër reagimi trupit ndodh nga mos tretja si duhet e ushqimeve, prendaj gjithë një stiguroni të zgjit të durat. Kastraveci Kastraveci rekomandohet shumë pasi ka veti të mbleth toksinat e trupi dhe t'i nëzirë jashtë ato, përshkak se përmban sasi të më dha uj. Gjithashtu kalium Ushimet e pasura me kalium si që janë bananet, portokalli, avokado, stika, apo kivi, ndihmojnë në shfryërje e trupit dhe nëzirin jashtë të kriprave të tepërta. Ananas, ananasi përmban disa vitamina dhe minerale të cilat ndihmojnë në parandalimin e zhvillimit të inflamacionit dhe tretjes së mirë. Probiotikët Probiotikët të cilën gjendën të kosti, qumshti apo djathi, ndihmojnë tretjen e mirë dhe nëzirje një të toksinave të këqia. Gatimi i perimeve Ky është një hap shumë i rëndësishëm, perimet kur konsumohen të pagatuara, shpesh shkaktojnë gazdra dhe fryërje të zonës të barkut. Me gjithë se perimet i japin vlerat të tyre më të mëdha, kur janë sa po të këputur anga degë dhe të konsumohen ashtu si që janë. Për të evituar, fryërje në barkut mundohoni të gatuar një ato para se të konsumoni. Kjo e mes me ardë do t'ju ndihmoj të keni një bark të shesht dhe të shpëtoni nga fryërja. Konsumoni shumë erza. Fusni shumë erza në dietën tuaj të përdiqme, pas ndihmojnë në tretjen e mirë duke parendaluar kështu fryërjen. Këtu përfshihet, gjinjeri, kanela, borziloku, rigoni, nënëgjiku, rozmarina, apo kopra. Përdore një këto erza si zakonisht, në vaktet apo ushimet tuaja për të përfituar një bark të shesht dhe shumë shie. Mund të zgjidhni të bëni edhe ndo një qaj bimor me këto erza si pas dëshirës tuaj. Përmëndim këtu, qajnë me gjinger apo dhe atë me në energjik. Shmang një ushimet problematike. Ka disa ushimet të caktuarat të cilat njën për efektet e tyra ansore, që i shkaktojnë organizmit, një ndërtojë dhe fryërja e barkut. Me gjithë se mund të jenë të shëndec me shumë fruta apo perime pas të shkaktojnë vështirësi në tretje, Këtu përmëndim brokolin, lule lakër, bishta joret, molët, dardat apo pjeshkat. Bëni kujdes me ushimet e skuqura të konservuara apo të procesuara, pas të jo vetëm që ndikojnë për keqë sistemin tretës, por edhe ju bëjnë të shtoni në pesh. Ju shqetëson barku i fryr, ja kurat naturale për ta shmangur. Një barku i fryr nuk është vetëm një problem estetik. Nëse ke një vuaj të ndo her nga barku i fryr, atë her e dini se sa shumë keqë mund të shihet në në tuaja, uaja, ajo ndjesti e dhe shqetësim fizikë. Për të luftuar rëndjen e barkut mund të përdor një laqe kritësisht natural. Hani me qëtësi duke ngrën 5 vakte në ditë duke shmangur një dark vonë para se të shkoni në shtrat. Gjenge Ndër vetit e shumë të të gjenge të dobishme për të luftuar ftoje dhe dhimbit e fytit, të përzira dhe presionin e gjakut, është një alaat në parendalimin e fryërjes së barkut. Nëse marja ti në formë naturale mund të jetë jo tërheqëse, mund të konsumoni në formë në qajt bimor, ta përdorni atë në smoothie, ose gjithashtu mund të përgatisni edhe recetat të tjera naturale si për shëmbu të ose grirë si erës për pjatat të ndryshme. Koper Konsumimi i regut i koprës pa marë parasysh nëse është i papërpunuar apo i gatuar dhe qajrat me koprë është një zakoni mirë i cilin dihmonë në promovimin e tretjes dhe në parendalimin dhe në poshtin e fryërjes. Speca djegës Speci djegës dhe në veçanti, speci kuqë konsiderohet si një nga ushimet veçanërisht të dobishme. Për parandalimin e fryërje së barkut, pasin mund të nëzis tretjen të përshpejtoj metabolizmin dhe proceset e përthitjës të lëndëve ushqyese si edhe të eliminoj gazra dhe toksinat. Këto vetit të dobishme manifestohen falpraniz brëndat të ti një substancet të quajtur si kapsa i cinë. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!